jemi me një figurë tjetër emblematike të historisë tonë kombëtare shqiptare. Jemi figurën Abedin Bej Dinos. Nëse do ta përmbledhim me disa fjalë këtë figurë të jashtëzakonshme, do të thonim se ai ishte poet, kritik letrar, përkthyes, ekonomist, ushtarak, diplomat, tepër i jashtëzakonshëm. Absurditeti më i madh është se historiografia shqiptare nuk i ka kushtuar vëmendjen e duhur dhe nuk i ka kushtuar asnjë hapësirë akademike për shkrimit edhe historisë së kësaj figure emblematike të jashtëzakonshme dhe me kontribut të jashtëzakonshëm për historinë e vendit tonë. Abedin Bej Dino në moshën 21 vjeçare është me origjinë nga Çamëria, duhet theksohet kjo se me një përbërje të jashtëzakonshme, një substrat të jashtëzakonshëm patriotik edhe atletar edhe fetar, siç ishte ai ambienti i Çamërisë. Në moshën 21 vjeçare thirret në Stamboll ku përzidhet si adjutant i Sultan Abdulmexhidit. Këtu dhe fillon edhe ngritja e karrierës tij. Formimi i tij është i jashtëzakonshëm fillimisht nga medreset lokale në filat të Çamërisë edhe në Janin, më vonë edhe në ato shkollat e larta të Stambollit, ku diplomohet në diplomaci dhe në ekonomi. Detyrat më të larta që i ka mbajtur janë disa detyra si vali i disa vendeve, po më e larta është ai ku ka qenë vali i Ankaras, po ashtu në aspektin e formimit bazë që ai kishte si ekonomist, është ndërthemeluesit dhe ndërdrejtuesit e parë të bursës së Stambollit. Në Kongresin e Berlinit del në pa kontributi i jashtëzakonshëm i Abedin Bej Dinos në mbrojtjen e çështjes edhe tërësisë territoriale shqiptare. Duke qenë se me notat e tij të protestës vazhdueshme që çonte Mohtar Pashës, që ishte ministri i jashtëm i asaj kohe, po ashtu edhe vetë sultanit, ku i vinte në pa rëndësinë që kanë trojës shqiptare për ekzistencën e sultanatit Osman, ato e caktojnë kryetarët e komisionit për hartimin e kufirit me Greqinë. Pra mas luftës së gjatë që kishte bërë perandoria osmane me shtetin e së lindur grek në atë kohë, u caktua edhe një komision për hartimin e këtij kufiri, ku antari i këtij komisioni u përzgjodh edhe Abedin Dino. Ky këmbgulte që qytetet si Janina mos t'i kaloheshin palës greke, ndërsa qeveritarët osmani përgjigjeshin që presioni nga qarqet ndërkombëtare nga Evropa, sidomos nga fuqitë e mëdha, është i jashtëzakonshëm. Ky thoshte sado i madh tjetë presioni, duhet ta dini që humbja e këtyre qyteteve, kryesisht e vilajetit, qendrës vilajetit Janinës, siç ishte qyteti i Janinës, do të ishte në njëjtën kohë edhe në nënshkrim i kapitullimit për vetë ekzistencën e Stambollit edhe të perandorisë osmane. Po ashtu kemi një angazhim të jashtëzakonshëm në lidhjen shqiptare të Prizrenit krah Abdulfrashit, ku detyrat më të rëndësishme diplomatike edhe për organizimin e qarqeve patriotike në jug të Shqipërisë dhe kryesisht në Janin, Abdulfrashi i ngarkon pikërisht Abedin Bej Dinos. Shtëpia e tij u kthye në qendër kryesore e takimit dhe të mbledhjeve të këtyre qarqeve. Abedin Dinos quhet edhe si autor edhe përkthyes i shumë veprave. Është përkthimi më i famshëm që ai ka, është përkthimi që i ka bërë Sherhut Mesnewiut, domethënë që është një vepër jashtëzakonshme nga gjuha perse, po ashtu si autor ndër veprat e tij më të famshme është vepra që njihet me emrin Alemi Islamiyet, pra bota islame nëse do ta përkthejmë, ku është një vepër jo shumë voluminoze, pra ku ai bën një redije që quhet në terminologjinë osmane të asaj kohe, ku në Aleksandri të Egjiptit një mur kishte hartuar një vepër ku tregonte shkaqet dhe arsyet se pse feja islame është e prapambetur dhe pse feja islame ka shkaktuar kaq shumë fatkeqësi dhe kaq shumë prapambetje njerëzimit, sipas arsyetimit të tij. Në këtë kohë Abedin Dino i përgjigjet atij me një vepër të jashtëzakonshme, ku në mënyrë të jashtëzakonshme argumenton jo vetëm fetarisht dhe sheriatikisht, po edhe me argumenta historike dhe filozofik për superioritetin që ka feja islame edhe për ngritjen kulturore dhe zhvillimin që feja islame ju ka sjellur mbar popujve që i ka pasur në brendësi të tij. Siç e theksuam me lidhjen shqiptare të Prizrenit, Abedin Bej Dino ka një angazhim të jashtëzakonshëm në jug të Shqipërisë. Në të njëjtën kohë është edhe amortizuesi i shumë problematikave me qendrën e shtetit osman të asaj kohe. Në vitin 1880, duke parë qeveria osmane se Abedin Dino kishte një rol të jashtëzakonshëm edhe në qarqet shqiptare, po ashtu edhe në qarqet qeveritare osmane, e thirrën edhe e zgjodhen si ministër të jashtëm, ku për fat të keq qëndroi disa muaj, po gjatë këtyre muajve ka qenë me shumë produktivitet për historinë tonë kombëtare. U bë shkak që ta mbrojë
edhe qytetet e vilajetit Janinës që të mos aneksohen nga Greqia, në të njëjtën kohë u bë shkak që të mbrojë edhe një sër qytetesh në veri të Shqipërisë, kryesisht në territorin e Kosovës edhe në rrethinat e Shkupit, që të mos kalonin brenda vijës kufitare të shtetit të Serbisë në atë kohë. Duke qenë se ishte pengesa kryesore, qarqet shoviniste, kryesisht të iniciuara edhe nga presioni i fuqive të mëdha, ndikuan që qeveria e Stambollit merrte vendimin që ta largonte atë nga posti i ministrit që kishte. Duke qenë siç e tham që ishte jashtëzakonshëm me formim të jashtëzakonshëm si politikan, po të njëjtën kohë edhe si ekonomist, ai gjithmonë u vinte në tryezat e takimeve të vazhdueshme që bënte, vinte në pa prioritetet ekonomike, më vonë pastaj sillte edhe zgjidhjet politike. Kjo ishte edhe arsyeja që Abedin Dino me idetë e tij ishte i pranueshëm nga të gjithë qarqet që uleshin për diskutime në tavolinë. Abdul Frashi e ngarkoi me organizimin e pashallarëve edhe vezirave, kryesisht që ishin me origjinë nga jugu i Shqipërisë, nga Çamëria, që të angazhoheshin me çështjen shqiptare, edhe ja doli. Ai pothuajse i shkeli të gjithë qytetet e jugut të Shqipërisë edhe arriti që ta përcjell misionin apo vizionin lidhjes shqiptare të Prizrenit të gjithë këto qarqe. Qëndrimi më i rëndësishëm historik që Abedin Dino ka është kur në fillim të vitit 1880 grekët zbarkojnë në jug të Shqipërisë me disa anije, me një numër të madh, diku ke 750, afërsisht 800 rebel grek të armatosur, kryesisht persona që kishin grumbulluar mercenar të ushtrive që ato kishin pasur, njerëz me përbërje të lartë kriminale që vuanin në burgjet kryesisht në jug të Italisë, edhe në Greqinë e asaj kohe, edhe ku i kishin sjell duke iniciuar ngjasme edhe një kryengritje të mbrëmshme në jug të Shqipërisë, pra nga popullsia greqisht folse. Këtu spikatet roli i Abedin Bejdinës, ku me një shpejtësi të jashtëzakonshme organizohet me rrjetin që ai kishte me bejlerët edhe me figura të rëndësishme të jugut të Shqipërisë, ku për një brenda disa orësh, jo vetëm që e izolon këtë lëvizje ushtarake separatiste greke, po ku e ekzekutoi edhe më shumë se 400 prej tyre, gjë që i detyroi që komandanti i tyre bashkë me 150 forca mezi të shpëtoi kokën e tij të ratiset për në ishullin e Korfuzit. Nëse do të ndalemi te kjo figurë, siç e tham, produktiviteti më i lartë i tij në aspektin e çështjes shqiptare fillon në vitin 1876, pra ku ishte edhe aktiv në komitetin për mbrojtjen e kombësisë shqiptare që ishte krijuar në atë kohë në Stamboll, e deri në fillim të shekullit 20.